أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، تندروج مرلي يمين بلوتسيمين درس الجراتة ب dispozitën e muzikës dhe instrumenteve muzikore në Kur'an. E pam në disa prej ligjëratave se një nga haramët e mëdha që jemi sprovuar me te është muzika. Muzika dhe instrumentet muzikore të kënduarit me instrumente, me fjalë të liga, me fjalë të pamoralshme e kështu me radhë. Andaj Zoti jonë te bareke ve teala e solli një varg ajetësh ku e nënçmoi muzikën, edhe e përbuzi dhe e pruni si gjë të kotë, edhe e mërtoi me një varg emrave të këqij. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij, të cilat ka paralajmëruar për shenjat e kiametit, në një nga veprat e këqija dhe gjunaheve të mëdha që do të shkaktojnë çrregullim të natyrës dhe çrregullim të stabilitetit të njerëzve, e ka futë edhe muzikën. Andaj e pam hadithin që e kanë dhënë Imam Buhariu se njerëzit do ta bëjnë muzikën halal, që është argumenti më i fuqishëm i dietarëve të muslimanëve, nga i cili kanë dhënë konkludim të prerë hoxhallarë dhe dietarë të vjetër se muzika haram. Gjithashtu i pam hadithet e shumta nga Muhamedi alayhi salatu selam se para kıyametit do të ketë përmbysje, do të ketë shndrim të fytyrave në derra dhe majmuna, do të ketë shemje të tokës, do të ketë shkatrime të shumta. Të gjitha këto, tha Muhamedi alayhi salatu selam, i shkakton një prej gjunaheve edhe muzika, edhe të tjerat, por edhe muzika. Ka transmetuar Imam Ahmedi në Musnedin e tina nga Ebi Umamet el Bahili radhiyallahu anhu arda, nga pejgamberi jon sallallahu alayhi wasallam, se e ka dëgjuar alayhi salatu selam duke thënë: Allahu më ka dërguar huden wa rahme, Allahu më ka dërguar mua mëshirë dhe udhëzim. Pra Muhamedi alayhi salatu wassalam është mëshirë dhe udhëzim. Pastaj ka thënë alayhi salatu wassalam: wa amarani an amhaqa, dhe më ka urdhëruar Allahu xhelle xhelalu si pjesë e kësaj mëshire dhe këtij udhëzimi që ti shkatroj. Çfarë të shkatroj? Që ti rënoj. Ka thënë ti rënoj gitarët dhe instrumentet muzikore dhe idhujt e gjahiljetit. Shiko me çka e ka fut Muhamedi alayhi salatu selam në varg muzikën. Ka thënë alayhi salatu selam, dëgjoj edhe një herë: Allahu më ka qenë rahmet për juve, Allahu më ka dërguar udhëzim për juve, dhe nga ky udhëzim i madh dhe rahmet i madh më ka thënë instrumentet muzikore mi rënu. Haram fejën tane instrumentet muzikore, haram fejën tane gitarja dhe violina, gjithashtu më ka thanë mi rënu e putat. Kanë thanë djetarët e muslimanëve që ka përmendi Ibn Qayyim el Jauzije në librin e ti Ighathatul Lahafan, këtë hadith nga Muhamedi alayhi salatu selam, ka thanë shikose si Allahu e ka mësuar Muhamedin alayhi salatu selam që ta radhit muzikën të puti, se muzika ta merë zemrën që ishja u ka morë puti zemrat arabve. Arab kanë luftu për put, kanë luftu dhe kanë derdh gjak për idhullin e vetë, për shtatorën e vetë, e kanë luftu Muhammeden e selam për qëto idhër, për latin dhe uzajën.
sikur që luftojnë sot njerëzit për muzikë. Vrahen e prerë. Vrahen e prerë për shumë të mëdha. Vrahen me mijë euro e me mijë këngë të cilat i shkatrojnë njerëzimin. Çka tha Muhamedi selam, Zoti jam. Zoti Muhamedi selam e Zoti jon. E ka urdhëruar Muhamedi selam nga mëshira me thon mo. Nga udhëzimi ka thon mo. Mo me muzikë. Mos është haram. Mos e ta shkatron familjen. Gjithashtu ka transmetuar Imam Ebu Dawudi nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam se ka thënë alaihi salatu wassalam, la tabi'u alqainat, mos i shitni dhe mos bleni këngëtare. Mos shitni dhe mos bleni këngëtare. Arabët kanë pas traditë ka blej këngëtarën, i ka kënu për një muaj. E ka paguajt. Ka thënë për një muaj je jemja, veç për mua kënon. Ka thënë alaihi salatu wassalam, mos shitni dhe mos bleni këngëtare. E qiko sa precis ka folë Muhammed e Selam. Këngëtarja shitët dhe blejet. Shitët dhe blejet. Mi bo qëtë harami dikujna. Thale i salatu e Selam. Sepse qmimi qka fitohet për e tyre o haram. Qmimi qka fitohet nga konga o haram. Dhe këta e themi edhe nga dëshmija atyre dhe zëtë e kanë lanë muzikën. Apo shumë për këngëtarve në botë që janë pendu, janë këthi Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, janë këthi Islamit, tregojnë dhe rrëfejnë vetë se ata me mija euro kanë fitue. Po këtë ju kanë hu, ju kanë zhdu. Ska pa kajrë kur gjopi asajna. Sepse është shmim haram, është fitim haram. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i mëson të sahabët e vetë, mos shitni dhe mos bleni këngëtare. Mos shitni dhe mos bleni këngëtare, njëjtë sikur që e ka bëu Muhamedi alayhis salam, mos shit dhe mos blej dhe mos transporto dhe mos nënshkruaj raki. Asnjëherë. Njëjtë ka pru Muhamedi alayhis salam çështjen e muzikës. Andaj kemi edhe shumë hadithe, po di bënoj pas çiko është shumë e vështirë jashtë duke rashi. Elusi Allahu xhelel xhelal që Zoti on te bareke ve teala ti pastron zemrat tona pe muzikës. Ti pastron familjet tona pe muzikës. Ti pason Allahu xhelel xhelaluhu kokat tona nga çdo haram. Tu amunëson Allahu të rejave dhe të rive të muslimanve, që Allahu t'i këthen në fejnë e vetë, t'i këthen në islamin e Zotit, t'i këthen në Kur'anin e Allahu, t'i këthen në rrugën e më të mirit për njerëzve Muhamedi sallallahu aleyhi sallem. E lusbi Allahu të bare kjo e tëra, që Allahu gjunaot tona t'i kaplon me makhferetin e tina, ti kaplon me mëshirën e tina. Na mundson Allahu xhelel xhelalu që mos të shlojna këtë botë vetëm se jemi pas trupi këtyn e gjunaheve. Elusbi Allahu te bareke ve teala që Zoti on xhelel xhelalu musliman kudo që Allahu të ndihmon. Fukara, skamnor, nevojtar, bonjak, jetima, të veja, të burgosur, të gjithë Allahu te bareke ve teala tu jep nga mëshira e vet edhe neve bashkë me ta. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى على آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد اللهم صل الإسلام والمسلمين اللهم صل الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين أصلحنا وأصلح ذريتنا وأولادنا يا رب العالمين اللهم أصلحنا وأصلح مجتمعنا يا رب العالمين اللهم قنا عذابك يا رب العالمين اللهم قنا عذابك يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة